Российской Федерации. Президент Рус Владимир Путин ка паралемруар перендимин пор звилимин е метешом та триадас бертаморе. Forcimi i triadave bërthamore bëhet me qëllimin e ruajtjes së balancës së fuqisë në sistemin ndërkombëtar. Aktualisht, Rusia ka kapacitetin më të madh të armëve bërthamore në botë. Triadat bërthamore ruse janë një referencë për raketat bërthamore balistike, tokë, detë dhe ajër. Ne planifikojmë të zhvillojmë më tej armët bërthamore si një garanci e parandalimit strategjik dhe për të ruajtur ekuilibrin e fuqisë në botë. Po ashtu ne do të vazhdojmë të punojmë në prodhimin e modeleve më të avancuara të armëve. Putin, në fjalën e mbajtur përpara të sapo diplomuarve të ushtrisë ruse, theksoi nevojën për ndërtimin e një bote multipolare, term shumë i diskutuar kohët e fundit nga vendet e BRICS-it. Rusia, sipas Putin, është gati për një debat të gjerë ndërkombëtar mbi idet e sigurisë euroaziatike, duke përfshirë anëtarët e NATO-s. Unë paraqita vizionin tonë për sigurinë e drejtë dhe të pandashme në Euroazi në një takim të fundit me udhëheqjen e Ministrisë së Jashtme. Ne jemi gati për një diskutim të gjerë ndërkombëtar mbi këtë çështje thelbësore, si me kolegët tan nga Euroazia dhe BRICS, por edhe me grupet e tjera ndërkombëtare, duke përfshirë vendet anëtare europiane dhe të NATO-s. Sa kaq, Putin tha gjatë vizitës në Azi se Rusia po konsideron rishikimin e doktrinës ruse për përdorimin e armëve bërthamore. Traktati i fundit i mbetur i kontrollit të armëve që kufizon numrin e armëve strategjike bërthamore që Rusia dhe Shtetet e Bashkuara mund të vendosin do të skadojnë në vitin 2020.